Ja ku erdi dita e çeljes së këtij tempulli të adhurimit të krijuesit botëve. Ka që shumë pritur nga komuniteti musliman në rrjedhën e viteve për aq shumë arsye. Ve ishten asıl dört gözle beklediğimiz güne gelmiş bulunmaktayız. Türkiye Diyanet Vakfı'nın himayesinin altında bu kutlu günde ve bu açılış töreninde bulunmaktayız. Kjo faltore që frymon nga një besim universal, xhamia e madhe namazgjas, është tani më trashëgimia e një populli të tërë, e cila mishiron atë çka profeti, paqja e Zotit qoftë mbi të, ka thënë për veten. Unë jam lutja e Ibrahimit, si hariqi i Isait dhe ëndra e nënës time. İşte gelmiş bulunmakta olduğumuz bu özel günümüzde uzun yıllardan sonra artık bu camimizde, bu kutsal diyarda aynı zamanda kutsal dininin yapmış olduğu ve gösterilmiş olduğu manaları sergilemiş olan bu kutsal yerde bu açılışta bulunmaktayız. Aslında vurgulamak istediğimiz önemli bir konuda yine Peygamberimizin de ifade ettiği gibi ben artık bu dinin temsilin burada bulunmaktayım. Ama yine hitabelerimizi ve hadislerimizi tüm Müslümanların nezdinde burada yansıtılmış oluyor. Kysiari ki veçant i përurimit saj, frut i lutjeve dhe përpjekve të bashkombëve se tanë të besimit islam dhe i dashamirësis së vëllezëve të tyre, bashkë besimtar nga Turqia, të cilët i falenderojmë me mirënjohje, më qonë pas në 14 nëndor të vitit 2014, 10 vitën parë, kur fillesën e kësaj punët bekuar në shërbim të komunitetit musliman shqiptar e padaquajtur si çlirimi i namazgjas. Aslında Türkiye'deki tüm dostlarımızın dualarıyla meydana gelmiş olan bu kutsal mekan ve bu önemli mekan aynı zamanda da aynı 2014 yılında başlatılmış olan ve o günün açılış töreninde ve o günün o dualarla birlikte sergilenmiş olan bu önemli kutsal mekana bulunmuş oluyoruz. Nuk e haroj dot se sa vullnet i mirë u desh për ta pastruar trualin e namazgjas të bë kthyer në një shesh pazari të imponuar mbi hapësirën e lutjeve, shpresës dhe nevojës besimtarve musliman për ta pasur atë dhe ata tempullin e tyre qëndror në kryeqytetin e Shqipërisë, njësoj si bashkombasit e vëllezërit e tyre të besimit katolik, ortodoks apo bektashi.